A ka ndryshuar gjërat në Itali ndërkohë? Të dhënat e fundit pas miratimit të Këshillit të Ministrave nxjerrin në pa detaje që kanë filluar të kthejnë vëmendjen nga kjo marrëveshje dhe zbatimi i tij. Për këtë pjesë ne kemi në Skype në këtë moment avokatin shqiptar që operon në Firenze të Italisë, Orient Hoxha. Zoti Hoxha, faleminderit që pranuat ftesë. Mirëdita juve, faleminderit. A është kjo marrëveshje një paralele e Guantanamos apo Ruandës? Pikë së pari duhet kemi diçka të qartë, si them. Shqiptarët nuk do i shohin afrikanët, edhe afrikanët nuk do i shohin shqiptarët. Kjo si ndodh kjo? Do jetë me mure të lartë sikur se ndodh në murin darës mes Meksikës dhe Shteteve të Bashkuara? Thjesht emigrantët do vinë në portën e Shëngjinit, pastaj do kalojnë në Xhadër dhe do administrojnë tërësisht nga shteti italian. Rrjellë mirë si i thonë nuk do ketë si asnjë lloj interference me popullatën shqiptare ose me shtetin shqiptar. E po atëherë me siguri do të përshëndeten nga xhami autobuzit teksa transportohen për atje. Zoti Hoxha, ju e keni lexuar këtë marrëveshje. Si duket përpilimi i saj juridikisht? A është korrekte? Shiko, ju më pyetët në fillim që për sa i përket të krahasimit me Guantanamon ose me marrëveshjen e Britanisë me Ruandën. Duhet kemi diçka të qartë, si thënë. Guantanamo, sepse shumë politikanë italianë kanë krahasuar me Guantanamon. Guantanamo pikë së pari si ka më shumë se një shekuj që është territor totalisht amerikan e para. E dyta, Guantanamo është një burg i sigurisë lartë, krijuar apo stafacim për terroristët. Edhe aty është vendosur si një bazë ushtarake, kështu që nuk ka si asnjë lloj krahasimi me ato që do rrolli Shqipëri. Për sa i përket se thonë pastaj marrëveshjes me Ruandën, ka dy si thonë ndryshime shumë të rëndësishme. Marrëveshja me Ruandën parashikon që azilantët që ndodhen tashmë gjatë në territorin anglez ose në ure territoriale angleze duhet të transferohen në Ruandë, ose ato të cilëve i pranohet, si thonë, kërkesa për azil, pastaj do qëndrojnë në Ruandë. Kështu që në rastin tonë, si thonë, shkret në yshe, sepse vetëm ato persona që ato afrikanë ose ato të huaj që do gjinë në ujra ndërkombëtare, jo italiane ose jashtë bashkimit evropian, vetëm ato persona që do të transferohen në Itali. E drejt, por në qoftë se do që deri në këtë moment të bisedën që patëm, juristët në vend, politikanët gjithashtu mendojnë që janë shkelur njësë procedurash për të arritur të kjo marrëveshje dhe ajo të cënon sovranitetin e vendit. A mendohet në Itali njësoj? Olsit, është të vërtet që me një shpejtësi të çuditshme, në më pak se një muaj, si thonë, është bërë marrëveshja edhe është kaluar si thonë në parime në parlamentin italian, por sipas studiuesve edhe sipas shoqatave kryesisht në Azi, që është shoqata që marret me studimet juridike për migracionin, mendojnë që kjo marrëveshje pa nuk kalovi si thonë në parlament është në kundërshtim me kushtetutën italiane. Kështu që është domosdoshme që marrëveshjet ndërkombëtare, çfarë do lloj tip marrëveshje ndërkombëtare duhet kaloj domosdoshmërisht në parlament, edhe duhet marrin se janë provim në përkatës në parlament. Në momentet e para, zoti Hoxha, të kësa u prezentua dhe në Italiu pasi një interes direkt i kryeministres Meloni dhe partive përbërse të qeveris, opozita a ka ndryshuar qasje pas detajeve të publikuar atë animën mbi këtë marrëveshje? Opozita italiane, kryesisht si thënë e majta italiane, sepse opozita në Itali është e majta, e kundërshtojmë të marrëveshje, sepse është shumë e paqartë si marrëveshje, edhe ka shumë gjana për të qartësuar. Momentin kur do të ketë si më shumë detaje, do të jetë më e qartë, si thënë, atëherë si thënë, besoj që edhe opozita italiane do jetë më objektive në mendimin e saj. Po një projekt fillestar deri në momentin që po flasim ka apo jo, si pasaj, cilët emigrant do të vinë në Shqipëri? Po, gjitha ato emigrantët që do gjinë në ujra ndërkombëtare, dhe më thanë, jashtë ujrave të Italisë edhe jashtë ujrave të bashkimit Europian, si pas traktatëm ndërkombëtare dhe kushtetutës se qëtësish mund të transferohet se në Shqipëri. Dhe më thanë, vetëm ato që janë jashtë bashkimit Europian. Përfshihen këtu edhe personat të rrezikshëm, besoj, për të cilat Italia gjithashtu ka pasur problemet e saj. Kush e vendosi që janë të rrezikshëm? Do vërehet çdo gjë me kalimin e kohës. Atëherë, kalojmë te një tjetër pyetje. Kush i merr përsipër kostot e menaxhimit të gjithë kësaj strukture? Dy
tani më në Shqipëri? Pa tjetër që gjitha kostët, si në Gjardër, si në portin e Shëngjinit, të gjitha do jenë në kompetencë e Italisë. Në portin e Shëngjinit do ketë një perimetër për rreth 240 metrash, i cili do të jetë si thënë rrethuar, edhe aty do të bëhet një tip hotspot si në Lampedusa ose një tip filtri si thënë gjithë migrantave. Pastaj do kalohen si thënë në Shëngjin ku do të bëhet një ndërtesë që do jetë rreth 80.000 metër katror, edhe do jetë si në gjitha se në kompetencë shtetit italian, sepse do jetë përbërë se nga personeli i prefekturës e Romës, e kuesturës e Romës, nga gjukatësa të Romës, do jetë në gjithësha kompetencë italisë. Pra, kur flasim për kompetencë italisë edhe i gjithë stafi do jetë i zhvendosur në Shqipëri, çfarë do bëhet me akomodimin e tyre? Do jenë brenda të njëjtit perimetër? Nuk është akoma qartë kjo gjë, me thënë drejtën. Unë besoj që policia do jetë, si thënë, transferuar atje, kurse komisionet që vendosin, ose gjyqtarët tjerë, besoj që do i bëjnë, si thënë, me video kiamata, me video call do bëhen, intervistat e persona, allo gjyqit. Se është një praktikë që nuk është shumë normal, se në tani edhe gjatë pandemisë, shumë gjyqe penale janë bëhe me video call. Do të shohet. Ka një vlerë konkrete projekti, zoti Hoxha? Apo diskutohet kjo në Itali? Por ato, si thënë, rreth mesatarisht 200 milion euro në vit është kostoja që flitet. Në fillim, si thënë, do investohen rreth 70 milion euro për të bërë së strukturat, për të organizuar e kompletuar gjithësha, por mesatarisht një anë rreth 200 milion euro çdo vit që do shpenzoj shteti italian në Itali, në Shqipëri. Edhe kurse, si thënë, do jenë mesatarisht 36.000 azilanta kërkues në vit që do menagjohen si në aty brenda. E kuptoj. E kemi diskutuar që prej momentit të parë që është publikuar, që në Bruxelles pati zëra që ishin jo vetëm skeptik, por e kundërshtonin këtë, duke e parë si kompetencë të të kaluar ndaj vendeve të treta. Por me deklaratën e Gjermanisë, të kancelarit Gjerman Olaf Scholz, duket se diçka ka ndryshuar, është kështu? Po, me sa shihet, si thënë, Komisioni Europian edhe Këshilli Europian, si nuk e shohin me atë sy, si thënë, këtë marrëveshje. Për Bashkimin Evropian e rëndësishme është që të respektohet, si thënë, marrëveshjet ndërkombëtare, të respektohet e drejta evropiane, aq më tepër fakti që personat që do gjenden në ujëra, si thënë, jashtë territorit të Bashkimit Evropian, nuk është më kompetencë në Bashkimin Evropian, do jetë thjesht një marrëveshje me Italisë edhe Shqipërisë. Që që rrjedhimisht nuk ka akoma si një opinion të qartë ose të kthjellët mbi këtë. Për sa i përket kancelarit të Scholz, ai është shprehur që ndoshta mund të marrë si shembull kjo tip marrëveshje. Të gjithë jemi me sy e vesh të drejtuar të kjo marrëveshje dhe zbatimi i saj se si do të bëhet. Dua të kalojmë bashkë me qenë se përfitojnë nga rasti që ju kam në lidhje të drejtë për drejtë. Kaloj tek një tjetër çështje. Kemi folur edhe më herët për fluksin migrator që është aktivizuar për herë të dytë brenda një viti, por është i mbartur, sikur se na keni shpjeguar për çështjen e pandemisë në Itali. Që do të thotë, të gjithë personat që ndodhen atje mund të aplikojnë për leje qëndrimi me komoditetin që tani më nuk do e marrin për 6 muaj apo një vit, por do shkojë deri në 3 vjet. Si po ecën ky fluks? Jemi në fund të vitit praktikisht. Po janë ba, që në kërkesat e pare për dekretë të fluksin janë ba në fillim të muajit, edhe ka pasur shumë kërkesa krasi me sa vende. Me të marrë një shamë ose një vetëm për pastruse ka pasur rreth 100.000 kërkesa, edhe por do pranojnë se në vetëm 10.000, dhe më thanë vetëm 10% që. Por gjithsesi, në shkurt do ketë, si thënë, një val të dytë kërkesash, edhe kush, si thënë, nuk ka hyrë, ose kush ka dëshirë, se gjithmonë mund të aplikojnë përsërisë në shkurt të 2024-shit. E drejtë, ndërko, a ka një statistikë përbërëse të shteteve që aplikojnë për të pasur leje qëndrimi në bazë të këtij dekreti? Po, përgjithsi, si thënë, ato persona, ato shtete, personet atyre shteteve që ka në marveshje me Italinë, ato janë, po thëjmë, më të privilegjuar, më të aplikojnë. Dhe më thënë, në të rrasë, si thënë, Shqipëria me këtë marveshje që ka me Italinë, si thënë, mund njëtë
Më përlejuar se sa shtete të tjera. Jo vetëm marrëveshja me migrantët, por edhe dekreti i fluksit është i lajmi mirë gjithmonë për Italinë, por lajmi keq për ne shqiptarët sepse na merr krahun e punës, pse jo edhe trurin me këtë rast.